A mos je ti shoki i Erës? Po pse? S'e di a po m'njeh ti mue. Po more atë ditë në kafe që o për atë që ma ngupa. Nese ti jo pas veç, ai tjetri ma shumë. Ngo, është mirë që secili me marrë përgjegjësi për veprimet edhe sjelljet e veta. E unë deshta me të kërku folje për sjelljet e mia atë ditë. Hiç mos tani një falje një. Faleminderit shumë. E, ka kja qokin? Me to jam prish, se sherri ti moj ta bërë. Që që, po vika keq. Ty s'po dokesh djalë i keq veç. Mos rri me të një farë pishprike. Se jam konë mshel 48 orësh, jam betu që veç me punë të njerë se s'ka mu marrë. E jo me dallavere ma. E, Allah të koftë. Thash mu në e bika një kafe. Me gjithë qef, po sot kam me shku për një vend punës ku më kqyrë, e ta kqyra po muj mu marrë vesh me to. Po, po super. Që se mund është me pas zgjidhje, veç po më një tel. Faleminderit shumë. Hajde, mos tani.